Ja si shprehet shoqja e ngushtë e Kiara Titos, shpresoj shumë të mos puthet me Luizin. Mikesha e ngushtë e Kiara Titos ka qenë e ftuar në emisionin e diell ku për më tepër ka folur rreth eksperiencës së Kiara Titos, se si ajo po ndihet në Big Brother VIP Albania dhe se si e shohin ato marrëdhënien që ajo ka krijuar me Luiz Ejlli. Ajo për më tepër ka thënë që ato e shohim si një mik të mirë, por nuk di të thot asgjë më tepër nëse i pëlqen apo jo, ose mendon se jo Luizin partnerin e Kiara Titos.